Ndra madhe përshëndetje të dashur teleshikues të Radio Televizionit Syri Blu. Jeni pra edhe këtë të shtunë me mua Andolinen, ku kësaj radhe, në kuadër të emisionit Diaspora Show, ne kemi përzgjedhur që të bëjmë diçka pak me ndryshe. Të sjellim të kjo disa fytyra të estrades son të cilet këngët e tyre na i sjellin në hite dhe ne i ndëgjojmë me ëndje. Kësaj radhe, këm në intervist këngëtarin e dekadave, Sabri Fizullau, i cili do të na rrefen në pika të shkurta pak a shumë për planet dhe risit gjatë jetës pra se ti në muzikë. Tani, juftoj që së bashku ta ndëgjojmë intervistën të cilën zhvilluam me Sabrianon. Ke pas një vit shumë aktiv me muzikën, me këngën, si Adel që gjithmonë sjell diçka që depërton thellë në shpirtat tonë, nuk dorëzohesh. S'është kjo punë dorëzimi, sepse unë nuk kam fillu sot, edhe nuk e kam me dhunë këtë punë që e bëj, po kjo është pasioni im dhe e kam filluar para 50 viteve si i ri, duke menduar që popularizohem edhe të më duan rrethi edhe ku ta dion, në atë kohë si teenager, si djali i ri, po me që kisha me zemër dhe isha student edhe i aktrimit, i Akademisë së Arteve Dega për aktrim, pastaj u mishruan të dy këto profesione dhe profesioni për i këngëtarin beti sot dhe kësaj dite që 50 vite dhe si a dalë. Kjo punë duhet bëhet me shpirt e me zemër dhe me thjeshtësi sa më të madhe, sepse nuk është në izbulim e pokal ose ne i kush e diçka e arritur nëse sot je i popularizuar, por nëse e mban gjatë 20 vite, 30 vite, 50 vite, pastaj është çështje për të diskutuar se si dhe në çfarë mënyre filon këngëtari i Adel, po. Dhe gjithmonë i Adel me përkushtim, me përzgjedhjen e këngëve të mira, të kompozitorëve të mirë, tek shkruesve të mirë, orkestruesve të mirë, dhe kur i bashkangjitet shpirti i sinqert, jo me ofshama dhe me klithma kinse, po e ndjej shumë edhe po më dhem në zemër, e po e këndoj, po kur këndohet diçka nga shpirti, edhe sinqerisht, ajo mbijeton. A që Sabri, sa pajtohesh që nditet e sotit gjithmonë thuhet se muzika po shikohet e nuk po ndëgjohet? Unë për vete personalisht jam kundër kësaj, sepse ja ku të kemi ty shembullin më të mirin që ekziston ndër gjithë këngëtarët. Je mashkull, s'ke pas kur videoklip nu do e tjera. A dhe njësi koha, tani është trendis, me thonë, butoksi, vajzat bëjnë operacione plastike dhe ndërhyrje kirurgjikale dhe unë jam njeri që edhe pse 72 vjeqarë unë i përkra këto ndërhyrje estetikale për të dukur femra e bukur. Nëse një këngëtare e bukur... Më falë që për ndërprej, për në cilat raste më bështet? Jo, në raste si këngëtare, si kolegë, nëse ajo bukuri që është e bërë operacion ose ndërhyrje ose butoks e ka edhe shpirtin, e bashkan gjithë edhe shpirtin për i këngëtareje, unë jam se jo. Gjëja e bukur gjithmonë shqiqohet. Gjë në keshje nuk e shqikon askush. Plerat nuk shqiqohen, kundërmojnë edhe i mbyllë hundët. E bukur a shqiqohet, sepse bukur ma, ka ma mirë, jetë është e bukur, kënga e bukur, syri bukur, veshja e bukur, poezia e bukur, kënga e bukur, orkestrimi bukur. Unë, si me thëmë, i përkra këto, edhe unë nuk isha thënë që i shqiqohet muzika sot. Po, ajo dëgjohet, nëse ajo dëgjohet pak më gjatë, si thash pak më parë, atër është sukses i madhë. Po, pra, mbetëm edhe u përmend pak a shumë aktrimi. Qëfar ndodhi, si u larguat krejtësisht? Po, në kohën, nga vitin 90, 91, 92, kur së më primua është dëgjë në Kosovë, më aktimi s'kisht të kuptim, edhe unë me këngën kisha filluar para aktrimit, para se t'isha student i Akademisë së Arteve. Edhe e lash aktimin sepse
duhej që unë të mbaj familjen ti me disi. Edhe më shumë fitoja si këngëtar se sa si aktor, edhe që atëherë unë e ndërpreva e lash, edhe kur na përjashtua nga teatrin vitin 92 më, nuk u ktheva asnjëherë dhe nuk u morra me aktrimin. Jep shumë dashuri dhe përkrahje. A e merr të njëjtën? Po, unë mos me marrë dashuri, nuk isha sonte këtu në pasion. Do me thënë, unë me këtë mosh, çdo vikend këndoj dikun në për Evropë, nga shtetit dhe bashkuar edhe në tër Evropën. Dhe sonte këtu jam unë me këtë mosh, e di që 99% publiku jam të rinë, edhe kudo që këndoj, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe Maqedoni, edhe në diasporë mos flasim, gjithmonë janë rinia. Dhe unë e marrë shumë dashuri nga ata, për ata edhe jam, si me thënë, jam në shpirt akoma i ri, edhe unë nuk jam i smur, nuk më dhe mba s'kun, unë i di që jam 72 vjeqar, unë nuk vrej kur gjo për këto vite që i kam, unë jetoj mirë në kuptimin, jetoj me regula, e dua jetën, nuk rivonë kur s'kam për të kënduar, nuk konsumoj alkohol asë njëherë në jetë, nuk përdori drogë asë njëherë larkë qofë në jetë, nuk ushqime, çdo lloj ushqimi, kam kujdes gjithmonë vetëm me pemë dhe perime dhe djathë dhe qumshtë dhe sikur se që më ka rritur mua nëna ime dhe për atë po them, ndoshta edhe publiku më dëgjon akoma sepse kur t'ja bashkan qes edhe zemrën edhe shpirtin që e këndoj me zemrën një konga tërë kjo vazhdon. Pa tjetër, do me thënë këta mund të marmi edhe si sekret tjetër se zbuluat paka shumë edhe paka shumë atë rutinën e ditës, qka hanë, qka këto e në shumë mirë, po me ushtrime? Fitness, gjona tjera? Unë që 22 vite gjdo dit nuk vrapoj, po heci gjdo dit pa ndërprej, ose nëse është temperatura 20 gradë, ose minus 20, ose verë e dimër, asni herë në jetë, unë sot që kam ardhur, unë kur kam bri në hotel, i kam atletit dzeza do atleta që i marë, sa jam vendosë në hotel, me njerë dalë, kam hec 2 orë, jam këthy, kom bat dush edhe kom pushu. Të hecurit e kam, më ka hyrë në gjak, edhe ajo është pjesë e jetësime dhe është mirë për të ruajtur shëndetin. Në trup të shëndosh, nevojitet një gjimnastik, një kujdes për jetë gjatësin. Unë do tjetoj atë soja ka shkruar i madhi Zot, asë një sekund më shumë jo. Po, edhe Zoti do njerëzit që kujdesen për vetën, se pas taj ajë që shkanë thënë të tjerët, kujdeset edhe ma shumë për ti. Mirë, kove të fundit të është bashkan gjitur edhe një emër artistik, Sabriano. Kush ishte i pari, apo si lidhët e gjithë kjo? I pari, në vitin 1967, babaj i kryetarit kuvendit komunal të Prishtinës, Shpend Ahmetit, Ali Ahmeti, Sheremeti Delia, që kemi luajtur në autobus, po, ne kemi qenë kolegë, kemi qenë aktor të teatrit ish krahinor në Kosovë, në Prishtinë, edhe në një festival në Beograd, ku ai ishte student atje në Beograd, e Akademisë së Arteve, unë shkova për të kënduar e përfaqësoja radiotelevizionin e Prishtinës, këndoja në gjuhën Shqipe, dhe në atë kohë unë e dëgjojsha Adriano Celentanon, Gianni Morandin, post Beatles e Rolling Stones e grupe tjera që ishin avantgard në atë kohë, edhe nga jo ditë, në vitin 67 më thëshe Sabriano, sepse këndon, unë i kam dashur kanconën italiane të një jetën edhe, po pastaj ma kanë rikë thy, në Prishtinë është një kafeteris, dhe a edhin ju shumë e njërë bambu, quhet. Bambu. Bambu, po, bambu është sinonimi rinis, edhe pronar është Lola edhe Arjani, Arjan Henci. Edhe aja Arjani ka shtu atje, në sonte për ju, bla bla, këndon Sabriano, po. E Sabriano të tërshë është një ime më kanë thirur këtu e 50 vite më parë, po. Po, këta e përshkryta gjithë të, sepse kjo koha fundit është borë dhe
edhe më shumë për shtatet. Po. A të pengon që... Jo, së më pengon. As i gjo, as kështu, as ashtu, as mirë, as keqë. Le thot kush do që ka doj kur një gjë, një jetë nuk më pengon. Nuk më pengon as një gjo, nuk kam komplekse, nuk kam... jam plotë një jetë deri këtu i realizuar. Edhe në rini, edhe tani, edhe i kam përjetuar edhe të mirat, edhe të këshijat në jetë. Kam kaluar shumë, kam me mija e mija, mija paraqitje, me qindra festivali. Unë nuk jam këngëtari dasmave, nuk jam këngëtar që me një sint e kam fillu të këndoj. Unë kam kënduar 35-6 vite me orkestër simfonik e me dirigent. Nuk kam dalur rastësisht, kam dalur nga populli shqiptar, nga rinia shqiptare, e asoj kohë edhe sot. Dhe kjo jam njeri u më fatlumë, sepse edhe ti më dëgjon edhe prindë dëritu, më kanë dëgjuar, po them pa tjetër, më kanë dëgjuar edhe... Dhe gjyshrit. E po, edhe fëmijët e vegjël më dëgjojnë edhe... Unë jam njeri u më i pasur në jetë, jo financiarisht, po shpirtërisht jam më i pasur, më i plotësuar në jetë. Ky që jam i shtrenjtë i gjendë. Jam çiku që jam. Çiku që jam, edhe... Po i sinqert, po në këngë asë njerë nuk kam gënyu njët, ne përmes këngës, asë kur kam qenë aktor, nuk kam interpretuar interpretimin, po kam qenë i drejt për drejt. Regjisori mëj madhë për mua shqiptar i teatrit dhe i filmit, zotëria Gjim Sopi, më ka pas thënë që kinëse, po e quaj kushtimisht, Sabri Fizullahu ka bërë revolucion, jo revolucionin komunist ato, po në kinematografi një loj revolucioni, sepse nuk e kam luajtur rolin e shkollës së Stanislavskit, të filmit dhe të atrit, të kinematografis, po kam luajtur rolin e generatës frymës së re të regjizorit Roger Vadim edhe të aktorit James Dean. James Dean e i madhë për mu, se unë jam i babës Hazir, po mendoj që nuk kam unë dashuri dhe gjo. Nuk duhet ashtu, me ndru edhe në gjyrën e zonit. Po kam qenë i drejt për drejt dhe ka thënë që kam bërë një loj revolucioni në aktrimin shqiptar. Kështu ka thënë a i, edhe unë i besoj fjallës së ti. Pa. Mirë. A o lafdrova po? Jo. Na vyn me qëndru, ku me ditë sa ditë për me shpalos gjitha këto, po për mundohme e në pikat shkurta. Osh mirë, adin pse? Osh mirë që po bisedojmë për arsye se një fjali nëse 100 herë e përsëris e them, nuk bën në frigu se aji këto gjerat njejta i ka thënë, sabë jo, se gjithmonë ka dikush që si ka dëgju. Edhe mirë që po e bëjnë këtë bisedë, sepse duhet të më njofin njerëzit, jo vetëm bardhezi, po bardhezi, kuq, kaltër, gjelbër, blu, gjitha në gjyrat, gjitha larushin e sabriu, tjetës time, kush hamomin jo mund dhe mek, kush jo mund. Që po të ngojme, që po të dojmë krejtë në bomba. Po, dhe po më zvetë, po, se unë i du njëzit, për ata më duan. Po pra. Kjo është realitet. Aj që jetë dashuri edhe mërë. A më tregonë, cila ka qenë gjithë këtyre viteve, cila ka qenë dhurata me madhe që keni marrë dhe i një befasu njëzit? Në kje zonë në gështë se për dhuratën do... Po të ndihmoj pak. Vetëm më sëmtuj që ka qena jo nga portali me atlojimin e hi dhurkin që ke ndrujit. A jo. Për me të befasu. Ska lirë, po. Ka marë dhuratën në jetë shumë, po tashi për momentin nuk po më kujtojt edhe po frigojmë që nëse them kjo, atër vesh gënjej. Po ka marë shumë dhurata që më kanë befasuar edhe që i ruaj që i kam në... E kena njës një diçka e... Qysh me thonë... Po kom qef me rejt një intervjist, po du me folë soma drejt për drejt, mës me filozofu, se i urej, e ke pati që shflasin... Unë e mjaj pi, unë e kështu... Vijaj hamom...
50 vite po këndeja se u bona VIP, këtë dy njene këmë që ti kështu, e kështu, e kështu. E këta, unë... Papet si apet janë hanëzande, apo? Absolutisht, po. Ok, a gjësa bërë, folëm pikat shkurta gjitha nga pak. U mundun gjitha jo, kuptohet, jo, ama u mundun që to të fundit me i prek pak. Po am tregojnë qka presmi nga të treja, a je duke punu nga i projekt ri? Projekt ri? A, unë kam qenë këngëtar 6 vite të fundit i një produksioni quajtur Emrakom. Para 2 muajve e kam dërpre bashkëpunimin me te për asyje se jam njeri që i ndrimeve, që bëj të rakën jetë, një diçka tjetër, një diçka ndryshe, edhe ma kesh nëse është po ndryshe. Kove të fundit u, si më thënë, ju bëra vetës monoton me këngë, kështu pa lidhje, bla bla, edhe tani jam i një produksioni tjetër që 2 muaj këngëtar, Imagine quhet, edhe producenti im është, e ka emrin Erkan Çaboni, është një djalë i ri, e ka produksionin edhe televiziv, edhe... është hera e parë që jemi këtë produksion? Është hera e parë dhe startoj edhe 10 ditë me një këngë të re, me një balad. Si titullohet, moderne, Vetëm ti. Vetëm ti. Tekstin e ka shkruar Miki, e ka kompozuar dhe orkestruar Florent Boshnjaku, kompozitori i mirë një orë. Florent është kompozitor dhe orkestrues modern, shumë i moderuar, po edhe kjo është balad krejtë ndryshe, balad shumë ma moderne, shumë ma ndryshe për dashurin, për t'i prerë vena. Edhe i kanë dy këngë të kompozuar dhe të orkestruar nga Niki edhe... Kënë qua Niki? Nikin Kreshnik, Kreshnik Avdion, po. Kreshniku mi ka bërë dy këngë të reja, edhe njëna është balad dhe njëna është ritmike, edhe mu më kanë pëlqy, se pa më pëlqy këngët unë nuk i marë, po i ka tekstet fantastike, vetëm ai që shdim të shkruaj, ju e dini, Kreshniku me profesion është, nuk është kompozitor, është mjek, po, është mjek, po është edhe kompozitor edhe tekst shkruës. Edhe Artani që bashkëpunoj me te, Artan Mezini është orkestrus, edhe këta të dyti kanë bërë këto dy këngë për mua, këto dhe dalin mas 3 jave, edhe një duet, po i kam këndu, edhe një duet me Kaltrina Selimin që dhe ta lansoj në muajin 10 orë. Po, gjitha janë fryma të reja, këngë ndryshe që nuk janë dëgjuar, jo, nuk janë dëgjuar, gjermë tani. Unë e besoj i lutim Zotit që t'i pëlqej publiku, sepse unë e mund t'i avdrojmë këtë dhe t'em që janë qëtu apo ashtu, po nëse si pëlqejnë, a i sovrani, a i edhin më së miri, a vynë, a vlejnë, a zvlejnë, edhe nëse i pëlqejnë publiku që t'i bat mirë. Ja mundu këto që i kam këndu me shpirt, me i këndu, me Kaltrinë akoma se kam këndu duetin, është gati edhe këte Kreshniku e ka bo, orkestrimin e ka bo Artan Mezini, zbashku me Kreshnikun, komponimin edhe tekstin Kreshniku. Besoj do t'jetë mirë, do t'mundohen. Kam thënë që ko pas kohë unë ndroj, 5-6 vite pas taj ndroj, 5-6 vite prap ndroj. Dhe kësa jetë kam druve që isha Allah për smarje, për smiri kam druve. Shumë mirë ka qenë. Oke, jemi edhe krejt në fund të intervises. A ke ndonjë mesazh për fund? Ja, jam njeri mesazhe unë. Kujt mi dhonë? Jo, po kujt mi dhonë mesazh unë. Sot është shekulli 21. Mesazhin që e presim krejt nga të. Ja. Mos përdor një drogë, mos përdor një alkohol. Mundësish vetëm kur ka, vetëm kur ka, ndoj gazmen, do se ndoj eshtune. Jo me u bo për diçmëria, jo, edhe... Duan e vetën nëse doni t'ju duan të tjere. Nuk ka më mirë njëtë se sa me dasht dhe me të dasht. Qmoj e vetën për të qmuar të tjere. Nëse sështë në regullë diçka me njeri unë, se qmon vetën, se din që e ka një mangësit madhe, që një gaftë madhe njëtë që e banë dhe se qmon, për atë
Shmoje vetëm për të shmuar të tjere. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Sonte do të kënaqemi në ritmin e këngëve tua. Faleminderit shumë. Desha t'ju falenderoj gjithë stafin tuaj dhe ta përshëndes drejtorin mikun tim dhe teleshikuesit që shiqojnë këtë televizion, që ky televizion në Zvicër, që është i pari në historinë e njerëzimit shqiptar që në Europë hapet një televizion, është një dritare shumë e madhe, shumë e mirë për fëmijët që kanë lindur këtu, që po rritën këtu, për njerëzit që jetojnë këtu, për rinin që jetojnë këtu, për nëse njerëzit duan që të njifën edhe tjenë ofër me kulturën shqiptare, me gjuhën shqipe, me muzikën, me arkitekturën, me letërsinë, me kinematografinë, me çdo gjë që është shqipe, le ta shiqojnë televizionin blu të nderuar e të çmuar, sepse do të jenë gjithmonë në rrjedha se çka po bëhet në trojet shqiptare. Sidomos në Zvicër ku ka shumë shqiptar. Po në Zvicër ka shumë dhe është shumë klasi e madhe edhe duhet ta falenderoj unë që jam kërkuesi shtetin zviceran dhe politikën zvicerane, sepse shqiptarët askund në Evropë nuk janë më të inkuadruar në një shtet se sa në shtetin helvetik. Dhe ky shtet ka bërë shumë për shqiptarët dhe është ndër shtetet e para në Evropë që ka pranuar pavarësinë e shtetit të Kosovës. Dhe faleminderit shumë në emër të gjithë shqiptarëve, politikës dhe popullit helvetik për ndihmesën e dhënë shqiptarëve që janë atë shumë të inkuadruar këtu në Zvicër dhe sonte këndoj në diskotekën më të mirë. Kjo është diskoteka, jo, sinqerisht, është diskoteka më e mirë në barë shqiptare, po e them, unë çdo natë këndoj dikun në për Evropë, po e them botërisht, është diskoteka më e mirë në barë shqiptare, me publikun më të mirë, rinin më të mirë, dhe me më së shumë të publik, kudo në Evropë, është kjo diskoteka të sonte, dhe i përshëndes 2000 mi të nderuar, që gjithmonë naftojnë neve gjithë këngëtare më barë shqiptarët, Afrimin dhe Lentin, Florentin, që naftojnë që të këndojmë këtu. Miru poshim edhe miru në dëgjofshim, falimderit juve shumë. Falimderit. Ciao. Intervista e radhës është me këngëtarin si që njifet me emrin në estrad Dyton. Dyton në refen për hitin që në esoli dhe për disit në muzikë. Juftoj të ndisht një intervjistën në vazhdim. Përshëndetje dhe mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë se vjenë Zvicër. Mirë se vjenë Zvicër. Dyton. The se e kësë qaru shumë herë për këtë dyton, po edhe unë po du me dë vetë, në qofë se ka mënë si mas qaru edhe njerë. Po, shumë herë në intervjistë të konë pyjtja e parë, pëse dyton. Po, më herët dë vetë a e në konë edhe kena kënu bashkë, këta në a i pak u largu e bonë një pauzë, nuk e di, më nuk u këthy. Më në këmë vazhdu vetë që ajo konë arsyja, po tanë edhe emnin që ka marë tanë të nacionizone, tanë peshe muzikës, kështë. Kanë këtë fundi që e kësë jelë, kanë qenë me të vërtit hite, por edhe këtë bashkëpunimin e fundit që kësë jelë, ka qenë një hit i vërtit. Falënderit për fjollët e mira, unë ju mënu me bëkon këtë mira, ato kanë esë pak është edhe fatë, pak është edhe punë, bëhët sa punanë. Kje e fundit ka esë mirë edhe pse ka dohet shumë frekë, dhe më thonë i konë është atë 3 javë ose 4 javë. Po jam i knashtë e këmë bo me vlaun të emë, edhe është një kombinimi mirë, besoj edhe ka esë mirë, e këmë po edhe në konsjeta kërë e këmë gënua dhe qatë verës, mirë ka esë, këmë e sukseshme. Kuj të thonë i hajtë më stanin? Që gjithë kuj, se një se nuk dhije që a vjenë, kështë që mësë mishti vetë shumë stres, edhe pse unë jam majë që ishte zë vetë stres shpesh, po nesër është besoj që është ditë ma e mi e sësot, që fëmonë. Ku ke qenë aktiv me shumë gjatë sezonit e verës që lam pas? Kosovë, Shqipni, Maldzi, Macedoni, ke gjithë ka ku ka shqiptarë dhe ku mohën nejat, ku mohën koncertat, gjithë ka. Po në këtë kohën e fundit, në pas sezonës, tani ku do t'jesh aktiv? Si e ka fillu shtatorit, si e ka fillu, kena diasporën, dhe më thonë, son të është pramin a konë në Hanover, son të jena këto në Bern, ne e sërë jena Kobles, sa zdi që është një ven, edhe atë, dhe më thonë, është pjesë e Gjermanis,
e kështu tani javën tjetër jam në Kosovë, kështu me radhë, i kena deri vitin e ri i panoj. Mirë, a je duke punu ndo një projekt të ri, apo a ka diçka të reja? Shtira po që e bëj publike këtu, po mas dy jave, anë e që s'kongën të më të rejnë. Ta shartë bashkë punë e martë vetë, nuk për ceki ma shumë. Mirë, a ke këndu, po? Është përfundu ka nga? Jo, dhe pak o punë. Po të pak të nëzbulo si titulohet? Ja, nuk kam titull, alo, se alo e më të shkru të vazhdu, po e kam instrumentalin ideja ashtë. Regull, cili kështë me qenë përësia jote për gjithë fansat dhe gjithë ata që të dojnë? Ata që më dojnë, falënderit që më dojnë edhe që vazhdojnë më përkro. Ata që së më dojnë, në 7 vjetë dita që kanë më mdojnë, po së mëjmë më punu kërkujna. Kështë falënderit që aty në fansat që më përkrojnë, jo veç mu, po së cilin që punën. Falënderit shumë edhe televizionit Syri për intervistën, falënderit shumë. Respekt. Dhe sante do të kënaqemi në ndihmën e këngëve tua. Kismet zotit. Tani të dashur të lishikues, radha është për një këngëtar tjetër të estrades son. Pra është fjala për Ermail Fizullaun. Ermaili, pas hitit të këngës Hajmali, na refen se do të ketë një këngë solo dhe disa bashkëpunime, të cilat do i ndjekëm në intervistën në vazhdim. Mirë mbrëma, Ermail, dhe mirë se vini në Zvicër. Mirë mama, Mr. G. Ke pasëm një pauzë të shkurtër, themi ashtu disa mujorshe në këngë dhe i rikthyer me këngën Hajmali. Pse? Po se do të me punu, do të me bo këngë të reja. Arsua pse kam pauzu, është kam qenë non-stop të bo projekte të reja, po të cilat nuk i kam lansu për njerë. Do të vazhdoj me lansimin e këngëve ta shetutje, do me thonë mas Hajmalis edhe me një këngë solo edhe me duetet të reja, risit të reja. Unë mendova mës të ka shkru në e kush Hajmali edhe jo. I rikëti fuqishëm. Jo, asnerë, jo. A beson Hajmali? Jo, asnerë. Sa i knaqër me bashkëpunimet, sepse kove të fundit ke pas mjaft bashkëpunime, me kënë një me i knaqër më shumë, po mënoj, rrëth bashkëpunuesve? Po kam pas bashkëpunime shumë mira, për shamull me Dytonin që e kemi pas kongë ka qenë fantastike. Me Ledrin, me Lumin ka qenë po ashtu kongë fantastike shumë mira, të pëlqyme, atjere tjerë. Për këto edhe për të pësë, sepse me të vërtet gjitha që a i kësil kanë qenë hitet vërteta dhe të përgzaj. Po edhe konga e fundit, do më thonë me Gjikon, ka posë shumë sukses, ka qenë e pëlqyme. I knaqën kam qenë. Sa e i knaqër me sezonin e verës që lam pasë dhe ku ke qenë më shumë aktiv? Kom qenë aktiv gjitha ndej qdo natë për thuaj se, 60 ditë. Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Olqenë e tjere tjere. Po tani në basë sezonit, ku e gjenë fansat Ermailin më shumë? Ma sezonit, jam gjdo javë i angazhum me koncertin në për Evropë. Po treja artistike? Do kjetë shumë risite i për vitin e ri, besin të shojnë publiko. Bashkëpunime apo do t'jesh vetë? Gjithë shka, të përzime? Përzime po, kongë vetë, kongë bashkëpunime e tjere tjere. Mirë Ermail, unë të falenderoj shumë për kohën, sepse tani e ke edhe radhen që dalësh në skenë, pasi që gjendemi këtu në Bern, në klubin Passion Club. Unë të falenderoj për intervistën, të uroj suksese. Si është e imja, falenderit e përshëndes juve dhe ju uroj për televizion në ri, sepse me të vërtet ka pas nevoj Zvicra që ta ketë një televizion në Shqiptar. Përshëndes gjithë Shqiptar që janë në Zvicrë dhe gjithë mund janë me ne dhe gjithë mund jemi me ta. Falenderit shumë. Radha i mbetët këngëtarit e mirë njohur Ardian Bujupit. Ardiani në refen për hitin që në esoli në ena njo, kush ndarë mjafti knaqër me këtë sukses. Por, nuk mundi të ikë edhe pytjeve të mija për jetën private, sepse rral apo hiqfare nuk flitet për jetën e ti private. Për më shumë, se si duhet jetë një femër, që Ardiani ta fejoja po ta martoj, do e ndjekum në intervjistën e radhës. Ardian Bujupi, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe në Zvicër. Mirë mbrëma, falënderit. Një këngëtar mjafti dashur dhe mjafti hareshëm për publikun. Po, falënderit. Këngëtar me buzëqeshëm. Pa tjetër, qa me shtu këtu. Ke një bagazh me këngë mjaftë mira, mundë me thonë. Po këto po i lësit mira për shak se po e cilësoj këto të fundit, pra hitin e fundit që e sole na ena njo.
si a ke prit gjithë këtë sukses, edhe si pëndim vetëm pas këtë suksesit madhë? Mendim mirë, dhe më thonë, puna që i këna botë, dhe më thonë, kohën që i këna investu edhe njerës, dhe më thonë, ma në fund kanë pas sukses dhe vazhdojmë gjithë me punë, tash, këm pas shumë projekte, njona i dhes ma shumë, njona dhes ma pak, kështu që ma me rëndësi është me pas vullnet mi bërë këtu sene dhe më knoqën që atë bajsh për gjithë ditë, më thonë. Që unan me gjithë shkojnë studio që ajo është jeta jeme dhe më pëlqenë shumë. Kështu që s'ka lidhe dhe sot anë i hecë, më thonë, konga, veç është me rëndësi me vazhdo punën. Gjatë verës, ku edhe sa ke qenë aktiv? Gjatë verës? Dhe më thonë, standard në Shqipni, Kosovë, Macedoni, Olqen, dhe më thonë, Malzi, qëtu 4 vene e më konë, po. Qka presim dhe qka 3 nga Dian Bujupe? A ke ndo një projekt ti? Po, është tash vjen edhe një bashkëpunim me Dalludin. Dhe më thonë, apet një kongë në stilin e na jena njës. Edhe vjen një bashkëpunim me Willy Williams, Mohambi, Big Ali edhe DJ Run. Një varë bashkëpunim. Ka anglez apo? Anglisht, po. Anglisht edhe është bagi i madhe, kena gjiru spotin në Francë. Edhe qëto dy projekte janë qëta që vinë ma shpejt. E mas një kohë, normal që jam të fokusu dhe të ponu në album. Që e kam si projekt temin kështo, personal. Albumin në tret, në Gjermani, aja shite tani vetëm në Gjermani, Zvicër, në Austri. Kështu që edhe herën e fundit, do më thonë, albumin e fundit që kena ba, kena pas shumë shqitje në Zvicër edhe kena hinë charts këtu në Shvajca charts në venin e 27, kështu që shpresoj edhe edhe një fundit këtë njëtë në sukses. Po, ose ma shumë. Okej, po si që ndrojnë marrëdhënie tua me gjithë kolegët e estradës shqiptare? Shumë mirë, që që keni po edhe vetë në arim bashkë, dhe më thonë edhe knoqëm bashkë edhe motivohëm njoni tjetërit, hajde kallë dhe krejt tash, ta një tjetëri atina të jajop me shuplok, hajde jepi, edhe gjithë është një farë. Normal që ka dhe do këngëtarë që është pak ma serios, janë pak ma të vjetër, po tash në rinia që jem, aty s'ka diskotim, aty knoqët. Ardiani një djallë, mjafti dashur i hareshëm si që ceka, i bukur po sa dush, po nga jeta private, qëfar ka treja? Ja, s'ka shumë tre, fokusona shumë punë, dhe nuk e kom gjejt hala, më thonë, një qikë që muj me qitë në kështonë, haptas, me të bashkë me kanë. Apo, qëfar duhet të keta jo, apo qëfar cilëson të kënjë femë? Pytje shumë e mirës, nuk e di as vetë. Qa duhet me bosa ja femën që une, që mujë me konë bashkë me ta, është shumë shtirë, gjithë ka dishka që të pengonë nëse najsenë dhe zdijet, dhe që tash nuk jam konë i lumë tonë, zdijet. A mos po do këtë vetja ty tash shumë i bukur, pra? Jo për shëta, po ja, është ma shumë situata, është shumë e fështirë, është biznisi e muzikës është shumë i shtirë dhe je për shdo dit i kënë tjetër, kështu që nuk janë edhe me thonë drejtë shumë femna haptas për me akceptu që të gjendje dhe normal tani të ka dhe do femna që une nuk më pëlqen që a bojnë a që a bëdi une ka naj sen që më nërvëzone, kështu që nuk ka ordha ja a këptan që është perfekt, po ato e ka qdo njoni, du më thonë, qdo njeri e pret qatë gjysën tjetër të vetin, apo këpton. Në varët a shkoa, në ashtë të aban të vetën. Po sa ki ko, Adel, du më thonë, sa ki ko për më njëftu, më një vajtë? Po, tash edhe nëse jam në për koncerte, në i studia, në i sen, në i pushima, në i sen, normal që njëftoj femna kështu, dhe edhe kam shansa me njoftu, ama nuk është për kohë gjatë, që të ndinë dytë ditë, apo këptanë, ma shumë jo, etash, është pak shtirë me njoftu një femën për dytë ditë, ku me ditë ku me kanë, përshamë, naj shtetë, naj qytetë,
E kështu që është jeta shumë e shpejt dhe kam shumë njerëz do të thonë në rreth time që i du shumë, po më kupton, si shokë edhe si shoqe. Apo më thon tash, okay, e kam një shoqe po du me martua ne nis nuk ka ardha loça gjëja. Okay, s'po të ngutësi ma shumë se pesha si në atë momentin kur ti i vendos të atër komu të dokë se qdo gjo është perfekt dhe komu konë. Normal, po në ashtë dhe nëse vendosit njeri ka probleme ma vona, po këptan, nuk gjithë është një falë luftë. Probleme kam gjithë, po do është më mësu, mësosh. Në ashtë dhe, veç, puna parë është njerë puna, muzika, tani vinë tjertë, shola. Okej, ne presim më të mirë nga te. Faleminderit shumë. Si gjithmonë. Dhe të urojmë shumë suksese. Faleminderit për intervistën, për kohën e juve, edhe kënaqëm sonte. Komni që jeni shumë tri në biznes, kështu që suksese edhe për të ardhmen. Faleminderit shumë. Faleminderit. Këtu pranë vetes kam edhe pronarin e diskotekës më të mirë, pra këtu në Bern, Passion Club. Mirë mbrëma, zotri Florenc Ulmeta. Mirë mbrëma, mirë si keni ardhë. Faleminderit, mirë se ju gjejmë, faleminderit për mirë këpritjen. Që pa shto dhe bejevu? Ju keni këtë diskotek këtu në Bern, pra, që sa vite funksionon kjo? Na si Passion jem si 5 vite këtu në Bern, dhe me thonë muajnë edhe një muaj, me një në tori i bojmë 5 vite në Bern, po kem qenë edhe në Bill, si Passion, një vitë. Po, këto gjindëm se 5 vite. Si është shkojmë punët, organizimet e gjitha këto dhe sa jeni i knaqër me punën që e bëni? Jem knaqëm, po ka vështësi, dhjetë, puna, angazhimet, obligimet, dhe po, si gjithmonë të knaqëm, në rezultat. Po me estradën muzikore, sa jeni të knaqër dhe vinë gjithmonë ata cilët ju i bëni ftesën? Regullisht bëjnë ata që vetëm që kanë një defekt, po zdoj shama dhe mos fluturimi aeroplana, ose me problem i vogël, po regullisht jem knaqen edhe me artistet edhe që janë tregullu që vinë këtu edhe profumojnë në këtë klub. Po saj për këtë rinis, zëtri Florent, këtu, sa janë aktiv dhe a ka ndë një problem të madhë që ka ndodhur ndë njëherë? Jo, me thonë vërtetën jem shumë knaqë edhe me sjellën e rinjes të kruhet, janë një rinje shnosh, jo problematike, janë njës të partit që edhe na i përkrahi me artistat ndryshëm. Unë falenderoj shumë për kohën dhe për intervistat që ndatë për ne. Fandet edhe për juve, fandet. Bye.
Ma i shumë shumë Da të dojmë në një këmë bashkë Po me shumë ku që zirë Po njësa për shqipirë Pama në baba më kanan Ti flamur me shumë diran E ka me një kosë më banë E nua bashkim në banë Ose zonë, ose kur A bashkoni në mur Ne e dojmë ku që zirë Ne e dojmë ku që zirë Bashkë bashkë Ora le, ora come ti sono, ti sono di stare tu, ora ti sono di mamma, non ti mi fa te che cool. Era non se vuole